kur fiton nuk mbarojnë ata që duan të të mbajnë në krah. Ndërsa kur humbet, ke vetëm ata, ke vetëm veten dhe ata që kanë mbetur rreth rrotull. Unë ndjej shumë e fat që mu dha mundësia të jem ndër këta të dytë. Kualifikohesh ose jo mbrëm, unë sot do t'ju jepja sidoqoftë juve dhe të gjithë kujdesinve me besë për ju. Lajmin se kemi vendosur së bashku me presidentin e Federatës Futbollit të nisim me njerë punën për ndërtimin e arenës kombëtare në Tiranë. Një tjetër stadium i ri, më i madhi sigurisht në Shqipëri, që do t'jetë shtëpia e madhe e kujdesimit në kryeqytet, në kryeqytetin e gjithë shqiptarëve. Arena kombëtare do t'ju kushtohet juve dhe në hyrën e saj do të shkruhen në një pllakë të artë të gjithë emrat tuaj. Kështu që në emën të ekipit, ne besoj si çdo nga lojtarët e mi, se i thash lojtarët e mi bashkë me trenerin, jemi krenar dhe të lumtur për veten, po jemi krenar dhe të lumtur sepse e dim sa i kemi bën njerëz të lumtur dhe kjo neve na jep kënaqësinë më të madhe që mund ta kemi pasur ndonjëherë, besoj si njerëz dhe si sportist, dhe këtë gjë pikërisht ja kam thënë edhe çunë e parandeshjes. Un po flas kështu me zemër, po ju them që un kam një moto në jetë që më ka shoqëruar gjithmonë, që thot beso në fuqinë e ëndrave të tua dhe do të kthehen në realitet. Ma ci deve credere tantissimo come besosh hanno creduto questi ragazzi. Si që kanë besuar këta djem, unë pa ta nuk do të kisha mundur të bëja asgjë. Nuk janë nyje, po gjithë bashkë bën një udhë shumë të madh. Kanë një zemër të madhe. Janë njerëz të mrekullueshëm, kush i njeh nga afër mund ta provojë. Janë fantastik dhe e meritojnë jo vetëm kaq, por më shumë se kaq. Falenderoj nga zemra çdo shqiptar që ka mbështet ekipin kombëtar shqiptar. Gjithata ndoshta që janë dhe sot jashtë.